Gjin Guri, personi që mbeti i plagosur në ngjarjen e rënë në Dugagjin, ndërsa baba i tij Zef Guri u qëllua për vdekje, ka hedhur poshtë pretendimet e policisë vendore të Shkodrës se djali i xhaxhaj Gjovalin Guri është autori i kësaj ngjarje të rënë. Në një intervistë për News 24 nga Spitali Ushtarak në Tiranë, Gjin Guri e quan të turpshëm faktin që policia ka shpallur në kërkim kushëririn e tij. Gjovalin Guri si autori dyshuar. Edhe i dyshuari Gjovalin Guri një ditë më parë nga Arratia mohoi akuzat ndaj tij të cilat i hedh poshtë edhe vet i plagosur Gjin Guri, i cili kërkon nga policia që të gjejë autorët e vërtet të vrasjes së babait dhe jo të akuzoj djalin e xhaxhaj që sipas tij nuk ka asnjë lidhje me ngjarjen e rënd që ndodhi më 27 shtator në aksin Shoshkir në Dugagjin. 46 vjeçari i cili mori 4 plumba në trup por arriti t'i shpëtoi këtij atentati, thotë se nuk ka pasur asnjë konflikt me asnjë person për pyllin në njësin Shosh, e cila është edhe pista kryesore për të cilën po heton policia. Gjin Guri tregon edhe se si ndodhi ngjarja teksa po vinte me babain nga Shoshi në drejtim të Shkodrës me kamionçin. Papritur është qelluar me automatik nga të paktën dy persona që ndodheshin të fshehur disa metra mbi rrugë, ndërsa devijoi me dashje në humner për t'i shpëtuar breshërisë së plumbave. Të deklarati plagosur i Gjin Guri e ka dhënë edhe për policinë e shtetit duke hequr çdo dyshim të mundshëm se vrasja e babait të tij, Zef Guri, është bërë nga kushëriri Gjovalin Guri, dhe duke i kërkuar policisë që të gjejë autorët e vërtetë.